Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani mbajti këtë të mërkur një fjalim në Parlamentin Evropian, i pari për një kryetar shteti që pas shpalljes së pavarësisë. Mesazhin e saj Osmani e nisi me fjalët emblematike të presidentit Ibrahim Rugova në disa gjuhë. Duke kërkuar mbështetjen e Parlamentit Evropian në rrugën drejt integrimit, Osmani u rikthye sërish tek fjalët e ish presidentit Rugova, teksa tha se shtëpia nuk mund të mbahet pa miq. President Rugova viewed the prize as a recognition of the sacrifice. Visioni i Rugovës, heronjve tanë dhe popullit tonë është realitet. Kosova sot është e lirë, Kosova sot është e pavarur dhe Kosova sot është një fener i demokracisë. Njerëzit dhe institucionet e Kosovës duan paqe e stabilitet me drejtësi në themelin e saj. Por, sigurisht në këtë proces kemi nevojë për mbështetje evropiane. Edhe pse kemi sfida të sigurisë, mund t'i tejkalojmë vetëm përmes aleancave. Pa një perspektivë të qartë të integrimit, vlerat evropiane mund të zbehen. Durimi ynë nuk do të shuhet. Nuk do të largohemi nga rruga jonë evropiane dhe nuk do të shohim kurrë në drejtim tjetër. Presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola përshëndeti fjalën e Osmanit dhe u shpreh se BE i mirëpret përpjekjet për uljen e tensioneve në veri. And I think we can all recognize just how far... Jemi të vetëdijshëm për sfidat dhe pasojat për ngjarjet e fundit në vendin tuaj dhe që mund të ketë për stabilitetin e rajonit, si dhe nevojës së vazhdueshme të Bashkimit Evropian që të vazhdojë të theksojë dobitë e deeskalimit të krizave të tilla. Rrugëtimi i Kosovës vazhdon dhe kjo shtëpi i mirëpret përpjekjet e vendit tuaj për t'u ballafaquar me sfidat dhe nevojën për të ndërmarrë hapa për të qetësuar tensionet dhe bashkëpunuar me partnerët ndërkombëtar. Pas fjalimit në Parlamentin Evropian, presidentja Vjosa Osmani foli për mediat dhe u shpreh optimiste për zgjidhjen e situatës në veri në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar.